Interpol Tirana ka ekstraduar këtë të premtë të Ismail Zeneli nga Spanja dhe Arben Lamçen nga Kosova, dy emra të njohur për drejtësinë. Ata akuzohen për një sër krimi, siç është trafiku i drogës, planifikim vrasjesh dhe pastrim parash. Ismail Zeneli, i njohur edhe me emrin Luan Sadria, i konsideruar nga prokuroria e posaçme si antar i rëndësishëm i një grupi kriminal, u ekstradua nga Spanja. Ai u dorëzua drejtësisë shqiptare, e cila ka ngritur ndaj tij disa akuza si përfshirje në trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike nga Amerika Latine drejt portit të Valencias në Spanjë, si dhe sigurim të kushteve për vrasjen e dy vëllezërve, Albert e Edmond Nela. Këta të fundit i akuzonte se autor të vrasjes së vëllait të tij në Britaninë e Madhe. Nga Kosova u solli në Shqipëri edhe Arben Lamçe, dhe ky i hetuar nga SPAK që thotë se është i lidhur ngushtë me organizatën kriminale të drejtuar nga dy vëllezërit Çopja. Për llogaritë të tyre hetuesit besojnë bazuar në komunikimet e Skype dhe dëshmitë e bashkëpunëtorëve të drejtësisë se ai ka siguruar kushte për vrasjen e Nureddin Tumanit dhe se ka pastruar para. Ndërkohë, me qëllim ekstradimin në vendin tonë, në Kolumbi u arrestua Admir Tuta, i dyshuar se është përfshirë në trafikun e pistoletave drejt Anglisë, dhe në Itali një 31 vjeçar në kërkim për shpërndarje të lëndëve narkotike.